Vizitorët në qytetin antik të Antigones, i cili ndodhet në Gjirokastër, nuk mungojnë edhe në këtë ditë të nxehtë agushti, ku temperaturat shënojnë mbi 35 gradë Celsius. Sipas drejtuesit të parkut, Shkëlqim Guçe, numri turistëve që e kanë vizituar parkun në krahasim me një vit më parë është dyfishuar. Ka një dyfishim të vizitorëve në parkun arkeologjik të Antigones. Ky sezon do të mbahet më ndoshta si një start i paparashikuar, por si ku do në Shqipëri si vjet, edhe në parkun arkeologjik. Rritja e numrit të turistëve në parkun Antigones, si pas zotit Guçe, ka ardhur edhe fat bashkëpunimi të mirë mes institucionit dhe anëgjësive turistike, të cilët në mënyrë të organizuar sjellin çdo ditë grupe turistësh nga vende të ndryshme të botës. Ka pasur një dashamirësi edhe nga agjencitë turistike për të filluar me ta një lloj marrëveshje edhe për oraret, sepse vizitorët që vinë duhet pa tjetër të shikojnë mirë monumentet, sepse ka raste që Antigonea, duke pasur një hapsirë të madhe, ka guida që i bjen shkurt, dhe kështu që ne kemi komunikuar me agjensit që Antigonea të shikohet edhe me orare. Parku i Antigones është i vizitueshëm në 12 muajt e vitit, fal pasurisë historike dhe arkeologjike që ai mbar. Vizitorët më shumë janë të shumë nga Evropa qendrore, siç kemi përmendur era herës, si nga Spanja, Italia, nga Gjermania, Franca, sidomos kohët e fundit, dhe pa tjetër kemi grupe nga Kosova dhe Macedonia. Antigonea ka ngjyra të ndryshme si pas stinëve e para edhe së dyti. Monumentet e Antigones nuk janë shumë të njohura dhe kemi momentin kur ajo përshfaqet para tyre edhe për arsye të promovimit që ne i kemi bërë Antigones ndër vite dhe kemi mbritur të marrim frutin e parë që do të thotë monumentet njihen mirë tashëm. Për të tërhequr sa më shumë turistë, drejtuesit e parkut kanë menduar edhe organizimin e shumë aktiviteteve të ndryshme, të cilat fillojnë me çeljen e sezonit turistik në muajin maj për të vijuar më pas me një sër aktivitetesh promovuese. Dispozicion në veç monumenteve, gatishmërisë për pritjen dhe përcjelljet vizitorëve, kemi dhe aktivitete promovuese për historinë e lashtë dhe me shumë vlera të këtij qyteti antik, i cili ndodhet dominant në luginën e Drinës. Parku i Antigones është shpallur park kombëtar vite më parë, ndërkohë qyteti antik i Antigones ishte ndërtuar prej mbretit Molos Piro në vitin 295 para Krishtit, a njihej si një prej qendrave më të rëndësishme urbane të antikitetit.